Përshëndetje prapër të gjithë, të gjithë dëshamirëve të elektroteknikës, sidomos të studentëve të kolegjeve që mësojnë lëndën e bazave të elektroteknikës, si që premtova në orën e fundit, do të vazhdoj me nocionin apo kuptimin e fushës elektrike. Pra njësia e sotit e ka emrin ose titullohet fusha elektrike, dhe kuptimi i fushës elektrike. Në qovë se në apërsit ndonjë elementi apo ndonjë trupit të elektrizuar ndollet trupit tjetër i elektrizuar, do të vi dherë të tërheqja ose largimi apo dëbimi i tyre varsish nga jo se a janë trupat me elektrizim të ndryshëm që tërhiqen ose me elektrizim të njëjtë që dëbohen ose largohen njënja nga tjetra. Do të thotë se çdo trupi elektrizuar vepron në trupin tjetër që ndodhet në afërsi të tij. Dukuria fizike që shfaqet në rrethinën e trupit të elektrizuar, e cila manifestohet me veprim mekanik të forcës ndërmjet ngarkesave elektrike quhet fush elektrike dhe shënohet me E. Pra edhe njerë për e përsëris, dukuria fizike që shfaqet në rrethin të trupit të elektrizuar e cila manifestohet me veprim mekanik të forcës ndërmjet ngarkesave elektrike quhet fush elektrike dhe shënohet me E. Pra fusha elektrike shënohet me E, bila është madhësi vektoriale, pasi që ka gjatësi të caktuar, ka kohje dhe interes dhe intensitet dhe kohje dhe drejtim. Po e jap edhe një definicion të dytë për fushën elektrike, që thot, hapsira në mes të ngarkesës elektrike, ku ndihet apo hetohet veprimi i saj deri në ngarkesën tjetër quhet fush elektrike. Pra dhe njerë, hapsira në mes të ngarkesës elektrike, ku ndihet ose hetohet veprimi i saj deri në ngarkesën tjetër quhet fush elektrike. Fusha elektrike është masi vektoriale. Nëse fusha rrjedh nga elektrizimi në gjendje të qetësisë, atëherë ajo fushë quhet fushë elektrostatike. Elektro është elektricitet, statike është diçka e palëvizshme. Fusha elektrike është më e fortë, është ose më e madhe në afërsinë e drejtë për drejtë të trupit të elektrizuar dhe më e dopt sa më shumë të largohemi prej ti. Në vazhdim do të bëjmë paraqitjen grafike të fushës elektrike. Pra paraqitja grafike. E fushës elektrike. Fusha elektrike nuk mund të shihet me sy të zakonshëm, por ajo paraqitet përmes vijave të fushës elektrike. Vijave të fushës elektrike. Të cilat janë vija të imagjinuara dhe të cilat tregojnë drejtimin e forcës e cila vepron
në trupin elektrizuar në fushën elektrike. Kahja e vijave të fushës në vetë vijen me shigjet, pra shënohet me vijen në shigjet, gjatë së cilës kahja e vijes i përgjigjet kahjes së vektorit të fushës e në formë vektoriale. Kurse tërësia kurse tërësia e vijave quhet spektër i fushës. Pra, tërësia e vijave quhet spektër i fushës. Tash pak ma vonë do t'i vizatojmë dy ngarkesat e elektrizuara dhe të shohim se si duken këto në realitet, po kuptohet të imagjinuara. Në qovë se kemi rastin e ngarkesës punktuale, vijat e fushës elektrike janë në mënyrë radiale të drejtuara. Dalin nga trupi elektrizuar, i cili është pozitivisht, kurse hyjnë në trupin elektrizuar, i cili është negativisht. Pra, unë po vizatoj dy trupa, kjo është trupi pozitivisht, kjo është trupi negativisht, dhe po e marë markerin e koqë nëse e gjithë dy kondë, këto, ja këto, dhe vijat, nuk po më shkruan, provoj me tjetrin, pra te ngarkesa pozitive vijat e spektrit të fushës dalin nga ngarkesa pozitive dhe e kundërta te ngarkesa negative ato hyjnë në ngarkesë. Kështu po thamë vizuelisht. Pra, në figurë kemi paraqitur vijat e fushës elektrike dalin nga ajo ngarkesë elektrizuar pozitivisht dhe hyjnë në ngarkesën elektrizuar negativisht. Vijat e fushës në afërsi të trupit të elektrizuar janë më të dendura, prandaj edhe rreth saj fusha është më e fortë ose më e madhe. Sa ma tepër të largohemi nga trupi, vijat janë më të rralla, me çka edhe fusha elektrike dobësohet. Në rastin e dy trupave të elektrizuar me elektricitet të kundërt, në largësi ose distancë, të afërt vijat e fushës elektrike dalin nga trupi elektrizuar negativisht, sepse kanë kohjen të njëjtë në hapsirën e mes tyre. Në qoftë se elektrizimet janë me parashenjë të njëjtë, vijat e fushës në hapsirën e mes tyre kanë kohjen të kundërt dhe refuzohen që unë dhe të vizatoj prapë me një njërë të kuqe. Pra, e kemi edhe kështë këmë shkërund, provojme një tjetër. Kjo është ngarkesa me elektricitet pozitiv, kjo është ngarkesa me elektricitet negativ.
Pra, vijat e fushës magnetike do të sh vijat e fushës elektrike do të shkojnë në drejtim të asaj negative. Paraprakisht pra kështu. Dhe në një moment të caktuar, edhe këto dalin në këtë anë se kurse këto do të hyjnë, si që ta më parë, se të ngarkesa negative vijat induksionit, vijat e fushës magnetike hyjnë në ngarkesa negative. Ose rasti tjetër, në qoftë se atë në martë të kuqën s'ka lidhje plus me plus, atëhere këto do të dëbohen nga njëra tjetra, do të largohen në një fjallë. Do të tentojnë të refuzohen. E kështu me radhë në të dy anët do të dalin nga ngarkesat pozitive. Pra, në vizatimet e fundit, shifet se vijat e fushës elektrike ndërmjet trupave të elektrizuar me elektrizim të kundërt dhe me elektrizim të njëjtë. Vektori i intensitetit të fushës elektrike në një pikë ka kahje dhe drejtim të forcës që vepron në ngarkesën provuese ose ngarkesën punktuale të elektrizuar që po që kemi shënuar. Ngarkesa punktuale ose piksore. Dhe fusha elektrike E do tjetë e barabartë si madhësi vektoriale me hersin e forcës në formë vektoriale thyë për ngarkesën punktuale që F, ku F paraqet forcën e cila vepron në ngarkesën elektrike provuese ose në ngarkesën elektrike punktuale. Pasi që shumë shpesh përdormi ngarkesën provuese punktuale, unë në vazhdim do t'i jap disa sqarime në lidhje me ngarkesën provuese punktuale, pasi që ta fshi tabelën. Dhe po e vërej që sa ma shumë po e latë të tërët, ma fështirë po jetët njëra. Pak me terme. Pra, do të vazhdojmë me nga pjesën punktuale ose piksore, pra në formë të pikës, shumë e vogël, elektrike.
dhe mund të themi se për detektimin dhe shqyrtimin ose hulumtimin e fushës elektrike përdoret e ashtu quajtura ngarkesa elektrike provuese punktuale ose pikësore. Ajo duhet të jetë mjaftueshëm e vogël edhe për ka dimensioni edhe për ka sasia e elektrizimit. Ashtu që me prezencën e saj të mos e ndikoj apo të mos ndikoj në fushën e cila shqyrtohet ose hulumtohet, mësi shumë ti merret nga ngarkesa elektrike pozitive. Ngarkesa provuese elektrike nuk guxon të shkaktojë ndryshime në trupin e elektrizuar nga e cila rrjedh fusha që shqyrtohet ose hulumtohet. Kjo do të thotë se vektori i fushës E pra vektori i fushës E elektrike është fjala. Definohet si herës i forcës mekanike me të cilën vepron fusha në ngarkesën provuese, por edhe në vetë të ngarkesës. Njësia për intensitetin e fushës elektrike është prama si që e në definum si forca që njësohet me Newton, ty e për ngarkesa punktuale që e ka njësin kulon. Newton ty e për kulon. Kjo është njësia për fushën elektrike, pra për intensitetin e saj. Nëse në ndonjë pikë të fushës e cila rrjedh nga ngarkesa pozitive provuese ose punktuale ose pikësore, forca e cila do të vepronte në ngarkesën elektrike punktuale ose provuese QP, kur atë do të avejmë në atë pikë, ajo do të ishte refuzuese. Intensiteti i saj do të përcaktojmë përmes ligjit të kulonit. Pra, kemi mësu ligjin e kulonit, P do të jetë i barabartë me konstanta K here ngarkesa elektrike që shumëzohet me ngarkesën punktuale QP thye për katrorin e distancës apo rrezës së tyre. Mund të vazhdojmë edhe pak për intensitetin e fushës së ngarkesës së vetmuar, provuese ose punktuale dhe pikësore. Do të shqyrtojmë rastin e fushës së ngarkesës vetmuar plus që në një pikë të caktuar në pikën A, për shembull. Dhe atëherë do të jetë fusha elektrike do të jetë e barabartë me forcën thyje për ngarkesën punktuale dhe kjo do të jetë e barabartë me në pikën A dhe kur ta zaventsojmë forcën në këtë pikë do të jetë 1 thyje për 4 pi here epsilon 0 here konstanta dielektrike në mjedisin here Q1 here Q P ose vetëm se Q here R në katëror. Pra do të zaventsojmë këto
një sjepër 4 pi herë epsilon 0 herë epsilon r herë q herë q p sjepër të kemi q p në më të arrojmë herë r në 4 orë q p jamë q p janë tje shtohat dhe në betet se pusha elektrike do tjetë barabartme sasin elektrike të ngarkesës së vetmuar pozitive në pikën A tyje për 4 pi herë epsilon 0 herë epsilon r herë r në 4 orë. Këto po e vizatojmë dhe kjo do të duket si soje. Po e zajmë se këto është pika A. Këtu e kemi intensitetin e fushës elektrike në pikën A që vepran në këtë drejtim në formë vektoriale. Gjithashtu e kemi edhe forcën FA. Në mes këtu do të kemi forcën ngarkesën punktuale, kurse këtu do të kemi ngarkesën pozitive që është në distancë r nga ose r një nga pika A. Pra, intensiteti i fushës së ngarkesës elektrike të elektrizuar në pikën A, ku R A-ja është largësia e ngarkesës R A, pra, largësia e ngarkesës që nga pika A. Drejtimet janë të caktuara sikur se në figurë, në krahasim të vektorit e A, respektivisht të intensitetit të fushës elektrike. Nga fusha rrjell, nëse fusha faktikisht rrjell nga n ngarkesa, nga shumë ngarkesa, atëherë vlen principi i superpozicionit. Gjithsesi ta shënojmë që këtë nëse në mbetet, e përgjithshme do të jetë e barabart me e 1 plus e 2 plus e 3 plus 3 pika plus e n krejt në formë në formën vektoriale. Pra mund të bëjmë edhe një shembull nëse se kemi të i kalu po përmduket se do të e lajmë për orën tjetër shembullin një që thotë të përcaktohet intensiteti i fushës rezultuese në pikën A për dy ngarkesa punktuale pozitive Q1 dhe Q2 që janë të paraqitura në figurë, por të do të bëjmë në njësin e radhës mësimore. Deri atëherë, mirupafshim.